Prej dekadash, basketbolli ka dalë jashtë vëmendjes së autoriteteve në Shqipëri, ku sportistët përballen me mungesë kushtesh dhe pagesa të ulta, e për këtë arsye shumë prej tyre, pavarësisht talentit, zgjedhin të shkëputen nga pasioni për t'u përkushtuar një profesioni tjetër. Në fusha të mbyllura gjenden ende djem që dalin mbi këto vështirësi dhe Elti Hysa është një prej tyre. Vetëm 21 vjeç, lojtari i Tiranës u shpall basketbollisti më i miri i vitit, duke vendosur dhe një rekord të ri. Krenari e madhe, sidomos që kam gjithë këto vite që stërvitem 2 herë në ditë, 3 herë në ditë dhe të marrësh një lloj kënaqësie të tillë dalësh lojtari më i mirë në Shqipëri në qenë këtë moshë, për mua është domethënë shumë ndjesi e mirë, shumë gjë e madhe. Sepse është thjesht puna jote që shpërblet, pavarësisht pengesave, gjërave, lodhjen apo hera parë që ndodh në Shqipëri dalë në një moshë kaq të re dikush MVP apo lojtari më i mirë i vitit. Eldi thotë se ka qenë këmbgulja e familjes vendimtare që ai të ndiqte rrugën e basketbollit. Si çdo djalë i ri shqiptar, kam dashur në fillim të merr me sportin e futbollit, por për shkak të kushteve atmosferike etj. Dhe terreneve, prindërit e mi zgjodhen që unë të merresha me basketboll, sepse ishte sport në indoor, në brenda domethënë, dhe ishte më pak i rrezikuar. 21 vjeçari shprehet se basketbolli akoma nuk mund të quhet një profesion në Shqipëri, pasi të ardhurat që merren nga ky sport janë shumë simbolike. Për pjesën tani në moshën e re edhe të ndihmon goxha, por për pjesë profesioni akoma jo, sepse duhet llogaritur që kur mbaron sportin, pastaj duhet gjetur një punë tjetër, sepse nuk mund të jetosh me të ardhurat, nuk mund të kursesh apo siç ndodhi jashtë shtetit që mund të fitosh nga profesioni basketbolli, më pas mund të zgjidhë diçka për kënaqësinë tënde. Të ardhmen e ti, Eldi thotë se e sheh si menaxher lojtarësh. Një tjetër sfidë kjo për basketbollin në Shqipëri.